Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot do të përgatisim një tavë me patlıxhan. Kjo është receta tradicionale se si nëna ime e gatuan këtë tavë. Në këtë video do të shikoni që kjo tavë përgatitet pa mish. Dhe mua me thënë të drejtën kjo mënyrë më shijon shumë. Gjithashtu në video do të shikoni që ndryshe nga zakonisht, patlıxhanët nuk I skuqim në vaj të bollshëm, por do t'i gatuajmë ata vetëm me gjysmë lugë vaj. Edhe pse me kaq pak vaj, do të shikoni që në fund fare patlıxhanët dalin shumë të butë dhe nuk ka nevojë fare që të skuqen në vaj të bollshëm. Në këtë mënyrë kjo tavë del edhe më e shëndetshme. Unë për këtë tavë kam përdorur rreth 3 patlıxhan, por ju do të përdorni në varësi të numrit të anëtarëve të familjes suaj. Ne në familje këtë tavë e quajmë Imam Bayaldi, por sigurisht secili prej jush jam e sigurt që ndoshta e gatuan dhe në mënyra dhe në forma të ndryshme. Unë po ju sjell versionin me të cilin jam rritur edhe ndonjëherë e gatuaj edhe për familjen time. Në fillim do të pastrojmë patlıxhanët, për këtë do t'i pastrojmë mirë, do t'i lajmë dhe do t'i fshijmë, dhe më pas do t'ju presim disa rripa të hollë nga lëkura e tyre. Pasi ta kemi bërë këtë proces, patlıxhanët do t'i presim në mes. Më pas I vendosim në një tigan që nuk ngjit dhe aty kemi hedhur rreth gjysmë luge me vaj. Do t'i vendosim të gjithë patlıxhanët dhe më pas do t'i mbulojmë me kapak. Sobën do ta hapim në nxehtësi të ulët. Pra nëse I keni sobën siç e kam unë, e cila është me numra, nga 1 te 12, unë patlıxhanët preferoj t'i gatuaj tek numri 4. I vendosim kapakun dhe I lëm që të gatuhen në këtë mënyrë për të paktën 10 minuta. Pas 10 minutash e hapim kapakun dhe do t'i kthejmë patlıxhanët në krahun tjetër. Nuk ka nevojë fare që të shtoni vaj, pasi do të vendosim sërish kapakun dhe kapaku I ndihmon patlıxhanët që të lëshojnë të gjithë lëngjet e tyre gjatë kohës që gatuhen në tenxhere. Dhe për këtë arsye, për këtë recetë nuk do të përdorim fare vaj gjatë kohës që I skuqim patlıxhanët në tigan. I lëm të gatuajmë patlıxhanët sërish për 10 minuta të tjera dhe në fund fare do të heqim kapakun dhe do të shikojmë që patlıxhanët janë zbutur mjaftueshëm dhe do t'i kemi gati për tavën. Pasi kemi hequr patlıxhanët dhe I kemi lënë që të ftohen, tani do të përgatisim mbushjen. Për mbushjen, në të njëjtin tigan ku kemi skuqur patlıxhanët, do të hedhim 2 thelbinj hudhre të grirë. Pasi hudhra lëshon aromën e saj, në tigan do të shtojmë edhe 3 kokra qep të grira. Do t'i lëm të kaurdisen së bashku për disa minuta, derisa të shikoni që qepa është zbutur. Në këtë moment në tigan do të shtojmë edhe një specë të grirë. Ju mund të shtoni edhe më shumë speca nëse dëshironi. Do t'i kaurdisim të gjitha së bashku për të paktën 5 deri në 6 minuta, derisa të shikoni që qepa dhe speci janë zbutur mjaftueshëm. Edhe kur qepa dhe speci janë zbutur mjaftueshëm, tani është koha që të hedhim domatet në tigan. Domate mund të përdorni 3 ose 4 në varësi të numrit patlıxhanëve që do të përgatisni. Për këtë sasi që unë kam përdorur në video, më janë dashur 4 domate mesatare. Domateve u kam hequr lëkurën edhe I kam ngrirë, edhe më pas I shtojmë në tigan. Do t'i lëm të skuqen të gjitha së bashku, derisa domatet fillojnë të zbuten dhe në fund fare, përpara se ta heqim harxhin, do të shtojmë edhe një filxhan me ujë. Do ta lëm harxhin që të gatuhet në zjarr mesatar, derisa të shikoni që nuk ka më ujë në tigan.
dhe në këtë moment e heqim mbushjen nga zjarri. Pasi përgatitëm harxhin, tani do të mbushim patlıcanët. Siç e shikoni miq edhe nga pamjet në video, kur ju shtypni patlıcanët me pirun, do të shikoni që ata janë shumë të butë. I shtypim nga pak patlıcanët në mënyrë të krijojmë pak hapësirë për të hedhur mbushjen. Edhe më pas do të mbushim patlıcanët me harxhin që kemi përgatitur. Harxhi që na mbetet mund ta hidhni midis patlıcanëve, edhe nëna ime kështu e bënte gjithmonë. Më pas do t'i shtojmë kësaj tave vetëm një filxhan me ujë dhe do ta fusim tavën në furr. Në furr nuk do ta lëmë shumë se 25 minuta, pasi mos harroni që patlıcanët janë të gatuar më parë. Gjithashtu dhe mbushja është e gatuar, kështu që nuk ka nevojë për më shumë minuta që të rrijë në furr. Më pas e heqim nga furra dhe e shërbeni. Unë e preferoj kaq shumë të tavë, saqë nuk ndjej të ngopur sa herë që e përgatis. Edhe versioni me mish më pëlqen shumë. Sa herë që e gatuaj këtë tavë, në shtëpinë time e shërbejm ose me pilaf, ndërsa unë preferoj ta ha me çape buke. Unë shpresoj shumë që edhe juve t'ju ketë pëlqyer kjo ide dhe kjo metodë. Siç u thash edhe në fillim, jam e sigurt që shumë prej jush e përgatisni në forma dhe metoda të ndryshme Imam Bajaldin, por unë sot zgjodha t'u sjell versionin e familjes sime. Nëse u pëlqeu kjo recetë, mos nguroni të jepni asaj një like, pasi në këtë mënyrë ju vetëm ndihmoni kanalin tim që të rritet, por gjithashtu më tregoni dhe mua suportin tuaj për punën që unë bëj. Gjithashtu këto video mund t'ua sugjeroni dhe miqve dhe familjarëve tuaj, si dhe mund të komentoni poshtë videove për çdo recetë apo sugjerim që ju keni, apo dhe për çdo pyetje që dëshironi të më pyesni. Unë ju falenderoj shumë që më ndoqët edhe në këtë video. Bashkë do të shihemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.